bashkë dhe ne si ministri na kipi nuk do të ndalemi, do të vazhdojmë së bashkën me funksion asnjë fabrikë e cila nuk e ka faktikisht fitimin e vetë të nuk ishte thënë që ministria ka marrë vendim dhe qytetarët faktikisht punëtorët ishin ankuar dhe në thjesht do shta një nguti e menajmentit të komisarit. Ako ba një matje të të nga cikë të sotarit edhe të një bërë të një fundit. Është i një rëndësi shumë veçantë. Me fuqizimin e këtij ligji, i cili është duke po, është e vërtet, ne jemi një koalicion i madh, qeveritar dhe kemi, do me thonë, është vendosë ashtot nga liderët tonë të partive tona, që të kemi një numër më të madh të zëvendës ministrave. Ministria të cilin ne udhëheqim është një ministrie madhe me shumë departamente, me agjensione, dhe besoj që do të ketë hapsirë dhe mundësi që të kontribuojnë se cilin nga ta. Ne kemi pas disa takime me pune me zëvendës ministrat dhe prej janarit faktikisht kam menduar, kam fillu të bëj një plan veprimi edhe që japë një pjesë të punës që edhe ata të kontribuojnë, janë të gatshëm të kontribuojnë dhe të bashkëpunojnë, kështu që besoj që do të ketë punë për të gjithë dhe do të angazhohen, sidomos në këtë ministri do të angazhohen dhe do të kenë mjaft punë për të bërë edhe ata. E rëndësishme për të zhvilluar aktivitet politik në krye të një ministrie apo një organizate apo institucioni është shumë e rëndësi që të ekzistoj një korniz ligjore funksionale dhe të punohet mbranda një kornize ligjore. Ajo që ne kemi bërë, do me thonë, gjatë këtyre 100 ditve, ka qenë puna në kornizën ligjore të Ministrisë Mjedisit dhe Planifikimit hapsinor. Gjithsesi kemi punuar në legjislacionin primar dhe sekondar. Është miratuar nga qeveria në këtë 100 ditësh projekt ligji për trajtimin e ndërtimeve pa leje, e cila ka kaluar edhe në Komisionin Parlamentar dhe pritet të aprovohet nga Kuvendi Republikës Kosovës. E konsideroj që është një sukses i madh i Ministrisë Mjedisit dhe Planifikimit hapsinor për këto 100 ditë pune në krye, do me thonë, me politikën e re në këtë ministri. Gjithashtu e konsideroj të sukseshme aktivitetin tonë si ministri në bashkërëndem, bashkëpunim me ministrit e linjes, prej cilave kemi kërkuar që të jenë më bashkëpunuas dhe në bazë të përgjegjësive dhe kompetencave që ata kanë, të japin kontributin e tyre në ulljen e nivelit të ndotjes së ajrit. Neve na ndodhi që të marrim këtë përgjegjësi të jemi në krye të kësaj ministrie pikërisht në një periudhë ku filluan kushtet jo të favorshme meteorologjike dhe niveli ndotjes së ajrit veç ishte, domethënë, problematik për qytetar. Gjithashtu një sukses të veçantë e konsideroj që i bie edhe Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit hapsinor është puna jonë ekipore së bashku me kryeministrin dhe Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik në zgjidhjen e një problematike shumë komplekse siç është rasti i zonës katastrale Shipitullë dhe Hat. Jam e lumtur që më në fund, pas shumë përpjekjeve, ne kemi arrit një marveshje, faktikisht Korporata Energetike e Kosovës bashku me qytetarët kanë nënshkruar kontratat për zhvendosjen e qytetarëve dhe ne si ministri kemi filluar me njëherë procedurat për shpronësimin e tokave që janë në interes për të filluar procedurat e mije si përfasore dhe nëntoksore, e që normalisht ndikojnë në mos problematikat e mundshme gjatë këti sezoni dimëror me energjinë elektrike.